Plogët djetë se thinjen kur ka munges të qelizave të specializuara që prodhojnë pigment, me gjitha të ne ende nuk e kuptojnë plotësish pse dhe si ndodh kjo, dhe nëse ka një mënyrë për ta parandaluar atë. Ullumtimet e reja kanë treguar se gjatë plakjes këto qeliza pararense që prodhojnë pigment ngecin. Tek minë gjatë plakjes numri i folikulave të qimeve të vendosura në fryrjen folikulare u rrit nga 15 në gati 50%, sepse qelizat nuk rigjenerohen dhe nuk piqen në atë të afta për të prodhuar pigment. Shkencëtarët zbuluan gjatë ullumtimin se qelizat MCSC, ndryshe nga llojet e tjera të qelizave staminale, mund të kalojnë midis një gjendjeje të pastër të qelizave, dhe asaj që njihe si një gjendje e zjeruar me transit, që është diçka midis një qelize burimore dhe një qelize të zhvilluar plotësisht. Me fjalë të tjera, këto qeliza mund të lëvizin dhe të ndryshojnë gjendjen në një mënyrë të ndryshme nga qelizat e tjera.